Po, nga të rishtu, një kam informacione nga Beograd, që Vučići, kër e ka po të kesh Albinin, u shashtris, se ka thonë herapor që pëndon dhe në tonë këti procesit dialogut, që përdemi politikan i pa korruptu, mi pa shantajum, e cili në nuk mund të nëzohë me kapacitetin e vetë. Po, jo, e citova... Po, të lutëm në relacion me këto, do dhe prezentimi i Kurti, shkumja një kryeministri një vendit vogël, që ka konflikte, në këtë rast për këtë gjenje momentale që e kemi në Ukrajinë, Kosova dhe edhe Serbia janë tashmë vish një, si më do, një konflikt i ngrim me status quo prezente, me fajnë ma shumë, shumë ma shumë Serbis, edhe me fajnë tonë që kemë pas politikan shantazhu shumë, edhe të pa ditun e të pa artikulum, e të kapun peng, pre tulli afere që i kemë qu shumicën e rasteve me dialogu me armikun tonë kryesorë. Me cilin na posunojmë në përmjet nërmetsimit. Pra kjo është ndryshimi ju që thëni. Po kjo shumë rëndësishme, nuk besoj që ka një mendje të shnosh, që mundet me abstrahu e minimalizu prezencen e një personi i cili është përvesi legjitim, ma shumë se gjithë kusht tjetër në negocijem, është nuk mund t'ja mohosh Albinit kapacitetin e negocimit edhe ta krasosh me atë balafordine më hershme të prezences atje me negocime që kanë shku ma shumë si turista ka 30 vetë, hajde bac, një të i pari, një të i dyti. Që përtej që sharokës.